Ora 22. Po dëgjoni lajmet e mbrëmjes në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Gërvala thot se BE-ja nuk mund të ofrojë siguri pa SBA-n dhe NATO-n kundër përgjigjet e Skobar. Tremujori i dytë i këtij viti shënoi nivelin rekord të investimeve kapitale, thot ministri Murati. Ministria dhe ekspertët e bujqësisë paralajmërojnë rendimente më të ulta të grurit këtë vit. Moti nesër kryesisht me diell, temperatura më e lartë 29 gradë Celsius. Të nderuar dëgjues, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin e lajmeve të mbrëmjes në programin e parë të Radio Kosovës. Me unë në vazhdim jam unë Recep Tërshnjaku, operator në transmetim Fitim Ramaj, ndërsa redaktori edicionit Bajram Lani. Ministria e punëve të jashtme e Kosovës, Donika Gërvalla, ka thënë se Bashkimi Evropian, PA-SBA-n dhe NATO-n në aspektin e sigurisë është e paaftë. Në forumin e Dubrovnikut, Gërvalla ka vlerësuar se Bashkimi Evropian nuk mund të garantojë paqe dhe siguri në Evropë. My assessment is the EU cannot. Pyetja kyçe, është për sigurinë në Ballkanin Perëndimor, është se a mund dhe është Bashkimi Evropian të garantojë siguri dhe paqe në Evropë. Vlerësimi im është që BE-ja nuk mundet, sepse nuk është në gjendje dhe aftë për të ofruar siguri. Arsyet janë të dukshme. Nuk ka vullnet politik, ka shumë mos pajtim dhe pa SBA-n dhe NATO-n. BE-ja është një paper tiger në aspektin e sigurisë. Për shkak se ju e dini kët, kërkoni paqe në vazhdimsi. Mirpo, kjo është e rrezikshme. Paqësimi BE-s me Rusin ka bërë që Putini të përshkallëzoj. Ndaj deklaratës së Gërvallës është kundër përgjigjur emisari i SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar. Ai ka thënë se çdo gjë pozitive në Kosovë është në si rezultati bashkëpunimit amerikano-evropian. Politika jonë është e bazuar në tre pika, dhe e para është integrimi evropian. Më duhet t'i them kolegës nga Kosova se gjithçka pozitive që ka ndodhur në gjeneratën e fundit në Ballkan ka qenë bashkëpunimi amerikano-evropian. Një ditë para këtij forumi, i dërguari speciali i SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar ka lavdëruar planin evropian për Kosovën, duke thënë se kryeministri Albin Kurti do të humbas mundësinë nëse nuk pajtohet që ta zbatojë atë me partnerët. Escobar ka thënë se ekzistojnë indikacione pozitive se Beogradi mund t'i pranojë kërkesat e BE-s për dalje nga kriza, por nuk mund të thotë të njëjtën gjë për kryeministrin e Kosovës. Megjithatë, ai e ka bërë të qartë se masat ndëshkuese për Kosovën për shkak të mospërfilljeve të kërkesave të aliatëve perëndimor nuk përfshin largimin e forcave paqëruese të KFOR-it. Në Dubrovnik po qëndron edhe i dërguari i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Në një postim në Facebook ai ka thënë se ka biseduar me kryeministrin kroat Andrej Plenković për dialogun e lehtësuar nga BE-ja, ndërsa ka shprehur mirënjohje për mbështetjen e Kroacisë për përpjekjet për të gjetur një rrugë për të kthyer në zbatimin e marrëveshjeve të dialogut. Lajçak ka thënë se edhe kryediplomatin italian Antonio Tajani e ka informuar për dialogun dhe hapat e nevojshëm për shtensionimin e situatës në veri të Kosovës. E presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić e ka shprehur gatishmërinë për dialog dhe për paqe në një bisedë telefonike me presidentin e Francës Emmanuel Macron. Vučić ka shkruar në Instagram se gjatë kësaj bisede i ka kërkuar Macronit që të bëjë një përpjekje shtesë në mënyrë që pala kosovare të kthehet sa më shpejt bisedimeve. Ministri i Mbrojtjes Arment Mehaj ka kujtuar vëllezrit Ylli, Agron dhe Mehmet Bytyçi në përjetorin e vrasjes së tyre. Ata ishin shtetas amerikan kur i u bashkuan UÇK-s. Ekzekutimi i tyre, ashtu si edhe i shumë shqiptarëve të tjerë dhe mos kërkim falja nga shteti sërb, autori mira krimeve në Kosovë, tregon për një mendësi të pandryshuar të shtetit gjenocidal që fajson viktimat e lë të lirë kriminelet, ka shkruar Mehaj, ndërsa Daud Haradinaj nga AK-ja, teksa ka kujtuar vëllezrit Bytyçi, ka kërkuar që të ndërtohet shtatorja e tyre në Prishtinë. Ndërrojmë temë të informacioneve, Ministri i Financave Hekuran Murati në postimin e tij në Facebook ka bërë të ditur se tremujori i dytë i vitit 2023 ka shënuar nivelin prej 110 milion euro investime kapitale. Ky, sipas tij, është niveli rekord i regjistruar. Muharrem Saragjolli.
Ministri i Financave Kuran Morati ka deklaruar se tremujori i dytë i vitit ka shënuar dinamik rekorde të investimeve kapitale. Pas rregullimit të shumë probleme me projektet, kontratat e shkronësimet, si vjet ka nisur një dinamik e re investimeve kapitale nga organizatat buxhetore. Tremujori i dytë i vitit 2023 ka shënuar nivelin prej 110 milion euro investime kapitale që njëkohësisht shënua niveli më i lartë i regjistruar ka shkruar ai në Facebook. Sipas Moratit ka mësej dyfishim të dinamikës krahasuar me vitin paraprak, gjë që pritet të shërbejë si impuls pozitiv edhe për rritjen e mëtemet e ekonomisë. Një fenomen tjetër është një shpenzim më i lartë në kategorinë e kapitaleve në tremujorin 1 për disa prej viteve paraprake, por që është botërisht e ditur se në muajt e dimrit kushtet atmosferike nuk mundësojnë kryerje të punëve. Kjo sqarohet me faktin se në ata tremujor në fakt ka ndodhur pagesa e abonuar e faturave të vitit paraprak, gjë që ndikon negativisht edhe në likviditetin e punëkryesve dhe aktivitetin ekonomik në përgjithësi, tha ai. Ministri Murati më tej theksoi se si qeveri ka qenë zotim që faturat do të paguhen me kohë në mënyrë të mos shkaktojnë probleme për punëkryesve. Dhe ndryshimi vërehet edhe në uljen drastike të faturave të papaguara për më gjatë se 30 ditë. E në nivelin komunal, Murati shkruan se fatkeqësisht për disa komuna që janë ngarkuar me borxhe të papaguara si rezultat i keq menaxhimit, ende vazhdon të jetë ky problemi vonesave në pagesën e faturave. Por si ministra i tha se po bëjnë çmos që të përmirësojnë situatën e të rrisin disiplinën fiskale ashtu që të mos ketë më probleme të tilla në të ardhmen. Gara për guvernin e Kosovës të Bankës Qendrore të Republikës së Kosovës është ngushtuar në dy persona. Dy emrat e propozuar nga paneli për zgjedhës për guvernator të BÇK-s janë Ahmet Ismaili dhe Lulzim Ismaili. Për këtë përzgjedhje, për këta dy emra, është pajtuar edhe qeveria e Kosovës. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Një 50 vjeçar ka vdekur sot në Gjilan pasi një banesë u përfshi nga zjarri. Policia ka bërë të ditur se janë evakuar të gjithë banorët për çështje sigurie. Për rastin ka folur edhe zëdhënësi i policisë për rajonin e Gjilanit, Ismet Hashani. Dikon në orë të hershme të mëngjesit, policia kozullëkë në Gjilan është informuar nga qandra emergjente se një zjarë kishtë shpërthyre në një banet ku afër tregut të Gjelbërt. Fatkeqësisht në këtë incident të rëndë, një person ka humbur jetën dysho si pasoje e zjarët që ka shpërthyre në këtë banet, ku njësitë policore kanë arritur shumë shpet, kanë arrit me dalë vendin e gjarjes, edhe ndime shpet, por vetëm se kanë mund me konstatua se personi moshës rreth 50 vjeç ka humbur jetën si pasoje e ngulfatit nga tymi apo nga zjarri që ka shpërthyer në këtë banesë. Ministria e Bujqësisë dhe ekspertët e fushës së bujqësisë paralajmërojnë se këtë vit në Kosovë do të ketë rendimente më të ulta të grurit për shkak të temperaturave të ulta dhe rreshjeve të shumta të shiut. Megjithatë, ata thonë se rendimenti i përgjithshëm i grurit do të jetë brenda mesatarës së regjistruar në dekadën e fundit. Pajtim Çuni. Kushtet klimatike që mbretruan këtë pranverë me temperatura jo të larta e rreshje të shumta të shiut ndikuan edhe në zhvillimin e grurit dhe fillimin e sezonit të korrjeshirjeve. Megjithkët, procesi i korrjeshirjeve vetëse ka filluar në disa parcela, fillimisht në komunën e Suarekës dhe të Prizrenit, e gradualisht do të filloj edhe në për komuna tjera, bëjnë të ditur nga Ministria e Bujqësisë. Tutje, zyrta nga kjo ministri në një përgjigje me shkrim për Radio Kosovën, thonë se fillimisht gjendja e grunajave ka qenë jashtë zakonisht e mirë, por se si pasoj e rreshjeve të vazhdueshme të shiut, janë paraqitur ndryshku i grurit edhe zhvillimi ofshëm i barojave të këqija, çka ka ndikuar që gjendja e grunajave të përkesohet e në mënyrë direkte do të ketë ndikim edhe në arritjen e rendimentit mesatar. Përkundër kësaj, sipas Ministrisë së Bujqësisë, vlerësuar mbi gjendjen e grunajave këtë vit pritet që rendimenti mesatar i grurit të jetë brenda mesatarës që është ndër vite në vendin tonë. Se temperaturat e ulta dhe rreshjet e vazhdueshme të shiut ndikuan negativisht në gjendjen e grurit, e thot edhe profesori universitari i Bujqësisë Imer Rusinovci, që paralajmëron rënje të rendimenteve. Nuk mund të presim një prodhimtari më të lartë në raport në vitin e kaluar, duke pas parasysh ndikimin e motit të ftoftë që ishte, po themi, e patëm një vet karakteristik klimatik në thojza, vit pa pranverë. Edhe këtë vit do të karakterizohemi me pamjaftueshmëri të prodhimit vendor. Rreshjet e marsit, prillit, majit atakuan shumë gastra kultivuese të grurit me patogen. Në Kosovë, ndër vite, rendimenti mesatar i grurit në nivel vendi sillet nga 3500 deri në 4500 kg për hektar. Ndërkohë, në mungesë të sasisë së nevojshme të grurit, Kosova prej vitesh importon tonelata të tëra me grur e miell në vlerë të miliona eurove.
lajme nga bota. Disa lartë SBA-s janë shprehur të shqetësuar për vendimin e Washingtonit për të furnizuar Ukrainën me bomba thërmuese. Në një përgjigje, Mbretëria e Bashkuar, Kanadaja dhe Spanja theksuan të gjitha se ishin kundër përdorimit të këtyre armëve, raporton BBC. Të premten, SBA konfirmoi se po dërgonte armët e diskutueshme në Ukrainë, teksa presidenti amerikan Joe Biden e ka quajtur atë një vendim shumë të vështirë. Bombat thërmuese janë ndaluar nga më shumë se 100 vende për shkak të rrezikut që paraqesin për civilet. Parashikimi i motit. Sot në Kosovë mbajti mot kryesisht me diell, ndërsa temperatura më e lartë arriti në 28 gradë Celsius. Moti ngjashëm, sipas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, do të mbajë edhe nesër. Temperatura pritet të sillet ndërmjet 11 dhe 29 gradë Celsius. Ky institut njofton se pas ditëve me shi, vendi do të ndikohet nga masat e nxehta të ajrit me origjinë nga Afrika Veriore, e të cilat do të intensifikohen nga gjysma e dytë e javës së ardhshme, kur temperatura pritet të shkojë deri në 37 gradë Celsius. Të nderuar dëgjues, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Ju falënderit për vëmendje. Mirëmbrëmje.